Rruga me lot fier është vepra më e madhe e vjedhjes së qeverisë Edi Rama para largimit. 1.2 miliard euro për 115 kilometra përkthehet si rrugë që kushton rreth 10 milion euro për 1 kilometër. Kosto del shumë e lartë nëse merret parasysh se 62 kilometra të saj janë në rrugë ekzistuese. 1.2 miliard euro për një rrugë që nuk kalon terren vështirë dhe kur më shumë se gjysma e saj rezulton e ndërtuar, është një vendim antikombëtar. Është futje e duarve në xhepat e varfër të qytetarëve, cilët duhet paguajnë shumë shtrenjtë kalimin në rrugën e Florinë të Edi Ramës dhe Belinda Ballukut. Ekspertët besojnë se kosto e projektit është fryrë në mënyrë që pagesa detyruar për qytetarët të jetë sa më e lartë. Ata që do të kalojnë në këtë rrugë do të nxjerrin nga xhepi të paktën 17.4 euro për një udhtim vajtje-ardhje. Partia Demokratike nuk është kundër zhvillimit të infrastrukturës, pasi ne kemi investuar më shumë se çdo qeveri tjetër që shqiptarët të lidhen me rrugë moderne dhe shpejta nga Veriu në jug, nga lindja në Perëndim. 7 vjet më parë, ne siguruam fonde nga Banka Evropiane për ndërtim dhe zhvillim për një rrugë të ngjashme ndërtimeve pasi të fjerit me një kosto për 1.8 milion euro për kilometër. Për ne është e papranueshme qeveria të ndërtojë me kosto 6 herë më të lartë se standardi i Bashkimit Evropian. Rruga me lot fier ndërtohet me 6 fishën e Kostos dhe milionat nga paratë shqiptarëve përfundojnë në xhepet e Edi Ramës dhe Belinda Ballukut. Kush ka ndërmend të bëhet bashkëpunëtor me Edi Ramën në këtë vendim antikombëtar që vjedh qytetarët në mënyrë skandaloze, ka akoma kohë të të rriqet. Partia Demokratike e ka bërë të qartë. Ne nuk do të njohim asnjë vendim të marrë nga kjo qeveri 12 muaj përpara zgjedhjeve, pa u nënshtruar më parë ligjshmërisë së vendimit. Në rastin e rrugës Milot Fier, gjithçka vjen era korrupsionit.